Mirëmëngjes gjithëve të nderuar teleshikues, mirë se keni ardhur edhe këtë mbrëmje në publikisht. Ukraina ka përjetuar sot ditën e dytë të sulmeve nga ushtria ruse. Kievi është rënditur fort nga predhat dhe bombat e lëshuara. Presidenti i vendit nuk e ka hequr rrobën ushtarake, ndërsa ka ndier ushtarakisht se do të përballoj vetë situatën. E gjithë bota ka marrë pjesë në dhimbjen e Ukrainës, por pak kush, përfshi edhe vendet e Bashkimit Evropian, ka pranuar të këmbejë përfitime tregtare me Rusinë, me sanksionet forta bllokuese ndaj saj. Sirenat e alarmit nuk kanë pushuar, ndërkohë që familjet ukrainase kanë gjetur vend strehime për të zgjatur sado pak jetën. Putin nuk fsheh më gjë për qëllimet pushtuese, komuniteti ndërkombëtar ende nuk po tregon të gjithë të vërtetën e hezitimit. Ndërkohë çdo orë më tepër kriza humanitare është ulur këmbëkryqe dhe qindra mijëra banorë të Kievit, por edhe sigurisht qyteteve të tjera largohen nga vendi. Konflikti natyrisht ka kosto për këdo. Momentalisht flitet vetëm për sanksione ekonomike, cilat patjetër do të infektojnë edhe shumë vende, përfshin ndoshta edhe Ballkanin Perëndimor. Pikërisht për gjitha këto do të flasim sot në publikisht me një tjetër panel të veçantë, të cilin e prezantoj tani, edhe do ta nis me zonjën Irina Romanova, është shtetasë ukrainase që jeton aktualisht në Shqipëri. Mirëmbrëma Irina, faleminderit që jeni me mua në studio. Faleminderit që jeni. Kam zotin Bardhyl Kolçaku, deputet i shefi i shtabit përgjithshëm të forcave tona të armatosura. Mirëmbrëma zoti Kolçaku, faleminderit që jeni sërish me mua në studio. Fatkeqësisht parashikimet tuaja dolën. Më mirë mos të kishim dalë. Kështu që do i diskutojmë. Është shumë e dhimbshme. Do i diskutojmë gjatë mbrëmjes së sotme. Kam zotin Gazmend Oketa, ish ministri i mbrojtjes. Mirëmbrëma zoti Oketa, faleminderit që jeni me mua në studio. Kam profesorin Elvin Meka, ekonomist, dekan i Fakultetit Ekonomik në Universitetin Evropian të Tiranës. Faleminderit zoti Meka që jeni me mua në studio. Do të kemë në kontakt të vazhdueshëm të gjitha informacionet më të fundit që mbrin mbi këtë konflikt, të cilat do të na i përcjellë kolegja ime, gazetaria Megim Hilli. Megim, unë të përshëndes. Përshëndetje, jemi mbrëma. Atëherë, e dim që jemi tani në pritje të votimit të rezolutës së Organizatës së Kombeve të Bashkuara, votimi së cilës pritet të bëhet pak a shumë në këtë orë, në orën 3 me orën lokale atje dhe rreth eksaktësisht tani, megjithatë do të lidhemi sërish së bashku sapo ti të kesh informacion, po sigurisht edhe për çdo informacion tjetër që do të marrësh mbi zhvillimet më të fundit në Ukrainë. Mirë, atëherë unë po e nis me zonjën Romanova. Irina ishte sigurisht në Tiranë. Si e morë vesh lajmin që lufta nisi në Ukrainë? Unë e morë vesh lajmin dje, në orën 6 të mëngjesit, më vjen mesazhi nga mami me përshkrimi që mirë mëngjesi, ne jemi gjallë, mos ki më rak, çdo gjë në rregull, do e updatojmë më vonë. Çfarë ka ndodhur, si është situata, që është kjo, ne jemi gjallë, mos ki më rak. Filloi normalisht gjë parë, hapim televizori, futim në për internet, shëfim lajmet në rjetet sociale, dhe po shikoj, dhe më sënë që disa blogerët që janë shumë më famë, dhe më sënë në Ukrajinë, janë ukrajinëse të cilët unë janë duke ndjegur, që kanë bërë transmitimin drejt për drejt, live, në Instagram, me zhurman e sirenëve, me cilët është zhurë Kijevi, që në 4 gjusë më njësit. Ta sem drejten u shokova, i ula në karige dhe nuk dija si të kuptoj situatë. Unë e mendova se nuk është vërtet, është një gjë që kam gatruar unë, nuk kam mundësi. Dhe pastaj madje thash, po mirë, është një gabim, është të pamundur, nuk mundet të jetë, sepse unë kam qenë shumë e sigur, kam qenë i mbindur që nuk do guxohet ku Putini për të sulmuar Ukrainën. Ndërkohë, po thuaj se gjatë gjithë kësaj kohë, sigurisht që ke komunikuar me prindrit edhe më përpara, kishin dhe ata këtë besim që nuk do të kishte luftë, nuk do të ndërmerre ky hap. Po, të gjithë shtetësit ukrainese kanë patur këtë lloj besim. Dhe me sa ishin gati për luftë, por gjithsesi është ajo shpreja, shpresa vdesi fundit. Dhe do shta nuk arin do të perceptojmë që në ditën e sotshme, në kohën e moderne, që dikush një shtet tjetër të sulmojnë në këtë mënyrë barbare, një shtet sovran i pavarur, besoj edhe gjithve tani duket shumë e pabesueshme dhe
papranueshme në realitetin që ne jemi duke jetuar sot. Po, kjo është vërtet, kjo është ajo që kemi në sot. Tani komunikon gjatë ditës me mamin? Vazhdimisht jam në komunikimin, dhe më sen temtoj të baj, ose në qëftë se nuk po flas, edhe po flas në njëherë po flas të reguj djali që të ngri humori, që ajo të më ketë humori mirë, mos të kaloj në paniku. Me gjitha te, me kaq se që kam kumptuar, më shumë unë jam në panik si prinderit të mi, sepse duke folur në, me ata, me humori që kanë ata, më duk mua si kur unë kam, jam më shumë e friksuar si ata, si prinderit të mi. Vazhdimisht, dhe me sënë, unë si është e kërkoj mamin, dhe me sënë, më dërgoj, mua një mesaj, si është një mesaj. Sot e ke shkëmbyer, po. Ne ishim pak më parë duke u burgati, sot e ke shkëmbyer mesajin e fundit me mamin. Po, sepse për shkak të orës... Një më falë, në mos të themi shte fundit, sepse... Mesajin për sot për shkak të orës policore. Po. Shtu si kurse tim të në orën 10 mbyllen edhe po. Rinis komunikimin pa tjetër nesër në mëgjes. Po, sepse është vendosur ora policore, tani qëfar më pëndost është... Nuk është urdër, por është këshillueshme për gjithë qytetarët që diçka rreth orës 8 mos ta ndezin dritat nëpër shtëpi, ta mbajnë dritat e ulura, mos ta shfrytëzojnë domethënë shumë ujë, energji, edhe mundësisht mos të dalin shumë nëpër rrjetet sociale, edhe në qoftë se kanë disa grupet në Telegram, në WhatsApp, në Viber, që janë nga shteti. Dhe në qoftë se dikush e shikon dhe një lloj lëvizja ose filmimi e dyshim, atëre të tregon video të këto grupet. Dhe është më i sigur që ata mos të dalin gjatë këtyre orëve, vetëm në rastet e urgjente. Shpresojnë që natë të jetë qetë. Edhe një pyetje të fundit kam për këto, pyetje të para. Aktualisht e kanë të lehtë të sigurojnë ushqimin në këto kushte që janë tani? Po. Po, nuk ka asnjë lloj problemi, nuk ka ndërprerje furnizimin të dyqaneve, nuk ka, si të themi, ajotazhe, dhe me sënë dyndja në për dyqanet për të bler ushim, për të bler në farmaci. Ditën e parë ka qenë pak një dyndje, po qëfar dhe lloj furnizimi nuk dërpritet, çdo gjë në rregull, nuk ka për momentin asnjë lloj probleme. Për sa e përket po them, gjërat bazike, gjërat jetike, nuk kanë ndërprerje. Çdo që është hapur. Do të vazhdojmë pa tjetër bisedën bashkë, Irina, zoti Kolçaku, në këto kushte dhe nisur dhe nga zhvillimet e ditës sotme, kur duket se Kievi është tashmë, jo thjesht në vëmendje, po edhe i është afruar ushtria ruse, si mendoni, cila do të jetë e ardhme e afërt e kryeqytetit? Pyetja është me vend, objektivi kryesor i Putinit në Ukrainë është që të rrëzoj qeverin legjitime. Ai ka vendosur edhe një listë të personave që do të arrestoj, do të vrasin. Pra, përmbysja me dhunë, me forcë e qeverisë legjitime, vrasja presidentit edhe e gjithë leadershipit, dhe të vendosin një qeveri që të jetë proruse, një qeveri kukull. Kuptohet që Kievi është vend dislokimi i qeverisë, dhe natyrisht unë kam thënë edhe herën e fundit që një nga objektivat strategjike afat shkurtra është të rrethojë dhe të marrin Kievin, pa harruar edhe qytetet e tjera, pra sulmi, ashtu siç edhe agjencitë e inteligjencës të NATO-s, të Britanisë, të SBA-s e kishin paralajmëruar. Po zhvillohet si mas një skenari klasik nga tre drejtime, këtu shikojmë, nga veriu, dhe në të rast po themi që nuk është vetëm sulm rus, por është edhe sulm Belarus, Bielorusia, e cila ka facilituar në përmjet territorit të saj, po sulmohet një shtetë sovran, si që është Ukraina. I qëndruan asaj skemës që këshin bërë për datën që ishte parashikuar 16 shkurtit? Po thuaj se çdo gjë ka vajtur si mas aj skeme nga tre drejtime, nga veriu, nga Bielorusia,
më saktë nga Bielorusia, morën Çernobilin në fillim dhe po vazhdojnë në drejtim të Kievit, por dhe në kufirin ku bashkojnë tre shtetet, Bielorusia, Ukraina dhe Rusia. Aty armata e parë është përqendruar pothuajse në drejtim dhe po lëvizin kolonat në drejtim të Kievit. Lumi Dnieper është pengesa natyrore, edhe po zhvillojnë luftime edhe në periferitë të Kievit, është marrë një aerodrom ose një fush aviacioni, Hostomeli është marrë, po zhvillojnë luftime në Obolon dhe në afërsi, në anën tjetër të Dnieprit, 10 apo 20 kilometra larg qeverisë, zyrës presidenciale. Ndërkohë, vazhdojnë luftimet edhe në drejtimin tjetër lindor, nëpërmjet kufirit në Luhansk, Donetsk dhe Mariupol. Dhe padyshim kemi sot ditën e sotme ka pasur zhvillime edhe nga Krimea në detin Azov, janë afruar forcat amfibe për që të cilat facilitojnë, mundësojnë zbarkimin detar të tankeve transportues blinduar që kanë ardhur nga pjesa kontinentale e Rusisë dhe natyrisht, këto kanë qenë të koordinuara, të shoqëruara me goditje me aviacion në të gjitha qytetet kryesore, Kievi i pari, Dnjepri, po ashtu Karkivi, Odesa, Mariupol, Zaporisht, por edhe në Lviv, që është në perëndim në kufi me Polonin. Pra, qëllimi është që të krijojë një situatë terrori, një situatë pasigurie, në gjithë, ja, ju shikoni bombardimet që kanë ndodhur, harta, po thuaj se në të gjitha qytetet kryesore, dhe e kombinuar me grupe speciale, me parashutiste në aeroportet, në qytetet kryesore, të cilat mundësojnë pasaj krijimin e urës ajrore për desantim dhe për të sjellë forcat kryesore nga ajri, po ashtu edhe për të lidhur forcat toksore që vinë qoftë nga kufirin Bielorusin apo me kufirin lindor për të lidhur kolonat dhe për të bashkuar në nyjen kryesore që është Kievi. Luftimet janë të ashpra, ajo që dua të nxjerr këtu dhe jam shumë i emocionuar në këtë moment që forcat ruse nuk i kanë kapur objektivat siç kanë dashur, sepse ka pasur një rezistencë heroike të ushtarakëve Ukrainas, pothuajse në të gjitha ato objektiva që janë ndeshur me forcat ruse. Kur them heroike në vetmohim, 13 ushtarë që mbronin ishullin Steg në afërsi të Odesës, luftuan deri në vetmohim, po ashtu edhe në Karkiv, po ashtu edhe në aeroport, po ashtu edhe në Odesë, edhe në Kiev që padyshim po zhvillohen Zaporishta dhe në Kiev që po zhvillohen luftime shumë të ashpra. Dhe kjo është përtej parashikimeve jo vetëm të planizuesve rus, të cilët mendonin që do të prisin me tufa me lule do të prisnin dhe siç lirimtar. Në të kundërtën, forcat armatosra, por edhe civilët Ukrainës, edhe rezervistët, tashi 18.000 veta janë mobilizuar vetëm ditën e fundit në Kiev, janë të vendosur, ata po largojnë familjet për në Polonin, në pjesën perëndimore, dhe të gjithë forca, të gjithë pjesa që është e gatshme, që ka edhe pregatitje, por dhe zemër për të luftuar, është aty. Dhe kjo, edhe sikur Kievi të bjerë në duar në agresorit rus, do të filloj faza dytë që është një luftë rezistencë e qytetarve, rezistencë e Ukrajinasve, që do të jetë një tmerr i vërtet për pushtusit rus, që ne kemi parashikuar, por ajo që duhet të them është shtej parashikimet tona, rezistenca e forca Ukrajinase përballë një agresori që është me përsi numerike në teknologji, në armatim, në tanke, në avion, helikopter, raketa kontinentale dhe luftë elektronike, luftë kibernetike, është e admirueshme. Po sepse qëllimi i Ukrainës është sigurisht është për jeta vdekje, është për të mbrojtur vatanin. Kemi parë një president të Ukrainës sot të veshur me rroba ushtarake që edhe në kur i është drejtuar liderve botëror, i është drejtuar me fjalët që ndoshta është hera e fundit që më shihni, po mund të themi ne tani që këto janë ende forma presionit rusis apo tani ka një rrugë pak tim. Këtu nuk ka, domethënë, nuk ka kthim mbrapa. Kthimi mbrapa është vetëm kur të ikin me turp nga rezistenca që do t'i bëjnë forcat
e mbrojtjes ukrainase nga rezistenca qytetare dhe të kombinuara të dyja këto do të jetë një fund i palavdishëm Putinit. Pra unë kam thënë dhe përsëris, është fillimi i fundit të tij. Ai ka bërë gabimin më të tmerrshëm në jetën e tij, gabim politik, ushtarak, ekonomik, jo vetëm për veten e tij dhe kastën që rrethon, por edhe për Rusinë. E qartë. Zoti Joketa, mund themi nëse në këtë moment janë mbyllur të paktën përkohësisht rrugët diplomatike, apo mendoni se do të realizohet ai momenti i negociatave mes presidentëve të dy vendeve në Minsk, sikurse është folur të paktën gjatë ditës së sotme, nëse gjithmonë do të pranohet neutraliteti i Ukrainës? Para se të vit tek pyetja juaj, do të dëshiroja që zonjës Irena t'i shpreha gjithë solidaritetin asaj personalisht, familje saj, po dhe gjithë popullit Ukrajinas, dhe besoj dhe nga diskutimi këtu, ndoshta pavarësisht se një vend që jemi larg, modest, një vend antar i NATO-s, ndoshta mund të japim dhe disa opinione se si mundet ne të gjendemi më pranë me ndihma që ata kanë nevojë. Për të ardhur tek pyetja juaj, mendoj se rruga diplomatike është mbyllur përfundimisht me aktin që presidenti Putin do të veçoja nga populli rus, ndërmori nga një vëndi sovran, si që është Ukrajina. Vetë gjuha qoftë para agresionit, qoftë edhe gjuha e sotme, etiketimet që a i bën drejtuesve të legjitim të zgjedhur me vot demokratike nga populli Ukrajinas, duke i etiketuar si neonazist, as pak nuk ndihmoi një zgjidhje diplomatike. Të mos harrojmë që në Minsk janë bërë më parë dy marrëveshje, të cilat ishte presidenti rus që i shkeli me të dyja këmbët. Dhe gjykoj që momentalisht nuk mendoj se do të ketë një zgjidhje diplomatike, nëse i referohemi deklaratës së para pak orëve më parë të sekretarit përgjithshëm të NATO-s, besoj është evidentuar dhe fakti që u tha që Rusia do të vuaj pasoja për disa vite në vijim. Në gjykimin tim, duke ndjekur dhe gjithë reagimet e shumë liderëve të kryesisht drejtuesve të NATO-s, i referohen dhe qëndrimeve të diskutimeve të sotme në Itali, diskutimeve në parlamentin britanik, qëndrimeve të Gjermanisë, të Francës. Ka ardhur një moment që duhet ndarë përfundimisht, le të themi, kjo përplasje midis dy kulturave krejt ndryshme. Sepse nuk kemi të bëjmë thjesht me një konflikt ushtarak, por kemi të bëjmë me një përplasje midis dy mënyrave të ndryshme se si perceptohet drejtimi një vendi apo një bashkësi vendesh. Ju përmendët që pritet që të bëhet dhe votimi në Organizatën e Kombeve të Bashkuara për një rezolutë. Deri tani parashikohet që numrat mund shkojnë 11 me 2 në Mosgaboj, dhe kjo dyshja është Rusia dhe Kina. Akoma nuk dihet qëndrimi i Iranit. Do të ishte shumë mirë nëse do të ishte reputacion ndërkombëtar kryesisht, nëse ky numër do të numri i votave pro rezolutës që do propozohet të shkonte në 11 me 2. Kjo pikërisht së pari për të përcjellë mesazhin presidentit Putin që veprimi i tij ka një mospajtim të gjerë në arenën ndërkombëtare, nuk bëhet fjalë vetëm për vendet anëtare të NATO-s, për Bashkimin Evropian, por shkohet edhe më gjerë se sa ky komunitet. Nga ana tjetër, do duhet pa dashur të largohem shumë pyetjes tuaj, por të gjitha deklarimet e sotme përsëris e përjashtojnë zgjidhjen diplomatike. Veprimet e sotme të pothuajse të gjitha qeverive, duke pasur parasysh varësinë që në mënyrë disi paradoksale krijoi Bashkimi Evropian nga ekonomia ruse, kryesisht për burimet e energjisë, kam bërë që gjitha këto vëndet me urgjens të fillojnë të mendojnë zgjidhje alternative.
Për këtë arsye ndoshta nuk janë marrë ato sanksionet përfundimtare që do të Shiko, mos tarojmë që është sot është dita e dytë. Dhe sigurisht kur flasim për vende demokratike, vende të cilat askush nga ne nuk ka pritur që reagimi i Rusisë të përgjigjej me të njëjtën reagim, me trupa, me bombardime, objektiva civile apo ushtarake. Sigurisht, nëse gjykoj se pa dashur ty në fushën e ekonomisë, do ta konsumoja, por nëse do të hidhet dhe i hapi që pritet ndoshta çështje orësh i bllokimit dhe të transfertave bankare, besoj se do të ishte një ngërç shumë i madh që do të krijohej të gjithë ekonomisë ruse, të gjithë bizneseve ruse dhe sigurisht më të dëmtuarit më të mëdhej do të ishin ata oligarkë, cilët janë pranë presidentit Putin dhe kanë përfituar më shumë ekonomikisht për shkak të politikave apo interesave të përbashkët që ato kanë pasur me presidentin Putin. Qartë, me që jemi këtu, tani duhet ndalem me profesorin NATO, por edhe Kombet e Bashkuara i ka vendosur tashmë disa sanksione, sa mendoni ju se do të jenë efektive, paktën ato që janë vendosur deri tani, janë parë si, le të themi, dyshuese. Pra jo, aq të forta sa mund ta ndalojnë Rusinë ose dobësojnë ato ekonomikisht? Në radhë parë duhet të thënë që sanksionet janë më thjeshta për të thënë sa për të zbatuar pastaj po. E para kjo, e dyta, në çdo rast edhe në qofse marrim historinë e 20-30 viteve të fundit, më mirë themi, ku kjo fjalë është dëgjuar shpesh edhe në Ballkan, po edhe në vende të tjera, sanksionet nuk kanë efekte kaq të menjëhershme, pra sado që mund të vihen sepse duhet ta provohen një herë para. Në momentin që jo, lufta ka një dinamik tjetër, sanksionet kanë tjetër, sigurisht lufta është më e shpejtë, është më afatshkurtër në efekte, ndërsa sanksionet vijnë dhe ngadalë. Ajo që vjen re për fat keq, ose më mirë themi kemi dy botë të ndara në pjesën sanksioneve. Botën anglo-saksone, pra kryesisht Anglia ose Mbretëria e Bashkuar. Që ka qenë më e vendosur për këtë. Me shtetet e bashkuara, të cilat kanë qenë të qartë që ditën e parë, pra që dje kur u shpallën sanksionet në mënyrë solemne, më mirë themi, shumë të ashpra dhe shumë konkrete, më mirë themi, ndërkohë që për fat keq sot në Bashkimin Evropian ende nuk ka një mendim ose gjykim të përbashkët ose vendim të përbashkët në unison për të vendosur disa fillimisht disa standarde të ashpra bashkuar ke SWIFT që mund ta flasim pak më vonë. Dhe këtu vjet re pikërisht ajo leva që në një farë mënyrë po përdoret me zgjuarësi malinje, më mirë themi nga presidenti rus, ai lua pikërisht me këtë pjesë të mos dakordësisë në unison të liderëve të Bashkimit Evropian, ku sigurisht roli në kyç ose ajo që pritej nga Gjermania, për fat keq ende nuk është vënë re, pjesëllimi certifikimit të Nord Stream 2-shit është asgjë. Praktikisht ai nuk ishte në funksion, pra nuk është se prish ndonjë ekuilibër aktual, pra nuk prish bllokuar një proces pa asgjë, ai nuk është funksional ende. Ndërkohë që dhe ka një arsye pse Gjermania është kaq e stepur, më mirë themi, aktorët e tjerë janë shumë më të vegjël se sa Gjermania, për faktin se ekspozimi i ekonomisë gjermane është shumë herë më i lartë se sa të gjithë shtetet e tjera të Marrëz Bashku. Pra nëse të gjithë investimet e huaja në Rusi në vlera të aseteve shkojnë diku tek 350 miliardë dollar, më shumë se 20-30% e tyre janë aktive të Gjermanisë. Kështu që në një farë mënyre janë shumë të ekspozuar ndaj gazit rus, naftës ruse dhe kjo e bën të stepet momentalisht flasim për të kaluar në një stat shumë të avancuar të sanksioneve. Franca është më e prerë, pra natyrisht Franca ka shprehur sot në mënyrë zyrtar që është e gatshme që të sipërmarrë, më mirë themi, një shkëputje të Rusisë nga SWIFT-i. Po edhe Franca ka shumë të thjeshtë se sa natyrisht është një veprim, më thonjë za revolucionari Francës që tradicionalisht ka qenë një lloj partneri. Pas ditë edhe Gjermania është pozicionuar pro. Nëse nuk e kam paktën lajmet deri para se binin ishin e tillë, nuk do të fare e thjesht. Natyrisht Bashkimi Evropian ka, po themi, ato problematika dhe kompleksitetet e tij për sa i përket arritjes deri në këtë fazë. Për fat keq Bashkimi Evropian e ka pasur
kohën e duhur 8 vjet, po thuaj se, domethënë, për të menduar ose për të gjykuar dhe për të marrë masa të ngadalshme po të qëndrueshme për të diversifikuar burimet e energjisë. Për ta shmangur këtë lloj varësie kaq të madhe nga Rusia. Patjetër, ajo që tha zoti Oketa me drejt, sanksionet kanë shtrirë afatgjatë dhe veprimet e gjetjes së burimeve alternative për gjithë vendet Bashkimit Evropian për fat keq do zgjasin të paktën 20-30 vite. Nuk merret kthesa dot kaq shpejt sepse gazi dhe nafta nuk janë mallra të stokueshëm lehtësisht, të transportueshëm lehtësisht. Dhe për fat keq, me disa përjashtime të vogla, pjesa më e madhe e furnizimeve të tyre vijnë nga vende qartësisht jo demokratike, me të cilët është shumë e vështirë të negociohet. Ky është realiteti. Natyrisht, nga ana tjetër, të vësh sanksione ndaj një shteti dhe ekonomie të rangut të Rusisë është jo e vështirë, po shumë e vështirë, jo vetëm për shkak të ndërthurjes që ka ekonomia ruse, më mërë themi në ekonominë evropiane, kryesisht është shumë e orientuar drejt ekonomisë evropiane, por dhe për faktin se është një nga furnizuesit kryesor, më mërë themi, me lënd para në botë. Flasim, kjo është një bekim për ta, ashtu si kundër është bekim dhe për Ukrainën. Shqipëria gjithashtu importon shumë nga Rusia. Unë pak më pas do doja të ndalëshim dhe në efekte që ne do të kemi, ashtu si kurse dhe gjithë pjesa tjetër. Dhe është një lojtar global, nuk është një vënd me ndikim të vogël, është lojtar i madh, lojtar global, ose më mirë themi, do tjetë hera e parë që në bot do të tentohen, vendosen sanksione, da një shteti të fuqishëm dhe aktor global. Deri më sot, sanksionet janë ndaj vendeve të vogla ose ndaj fuqive. Kjo është momenti për të provuar edhe forcën e vërtetës perëndimit. Lidhem me Megin, ka ajo disa informacione të fundit, Megi? Po, përshëndetje edhe një herë, do doja të sillja disa prej informacioneve më të fundit. Në fakt rreth orës 20:30 të mbrëmjes së sotme është zhvilluar një telefonat mes presidentit amerikan Joe Biden dhe homologut të tij Zelenski. Ka qenë një telefonat e cila ka zgjatur për rreth 40 minuta. Nuk bëhen të ditura shumë detaje, por një prej detajeve që bëhet i ditur është fakti se presidenti Zelenski ka paralajmëruar se Kievi shumë shpejt mund të bjerë totalisht nën kontroll e Rusisë. Një paralajmërim ky që ka ardhur më herët edhe nga kryetari i Bashkisë së Kievit, i cili ka parashikuar një mbrëmje tejet të vështirë, sa i takon mbrëmjes së të premtes e deri në orët e para të mëngjesit. Ai ka thënë se pa egzagerim tashmë jemi nën kërcënim dhe ka shumë mundësi sipas tim që deri në orët e mëngjesit Kievi të gjunjëzohet ndaj Rusisë. Ndërkaq, më herët në një adresim që presidenti rus Putin ka bërë, ai ka bërë thirrje vetë trupave ukrainase që të jenë ato vetë që do ta rrëzojnë qeverinë ukrainase, të cilën ai e ka quajtur një band neonazistësh dhe duke bërë kështu më të mundshme negociatat pra pikërisht mes Rusisë dhe Ukrainës. Sa i takon sanksioneve, ka qenë Britania e Madhe e cila ka ndërmarrë sanksione të tjera pikërisht ndaj presidentit Putin dhe ministrit jashtëm Lavrov, ka ngrirë të gjitha asetet e tyre. Kemi një komunikim nga Departamenti Amerikan i Shtetit së fundmi, i cili ka thënë se Putini vijon të refuzojë diplomacinë, ndërkaq që kemi dhe një prononcim të presidentes së Parlamentit Evropian, e cila është shprehur pro largimit të Rusisë nga sistemi i pagesave SWIFT, duke u bashkuar kështu thirrjeve edhe të vendeve të tjera, por ku nuk bashkohet Gjermania, kështu që do të mbetet për të parë nëse do të ndërmerret një sanksion i tillë apo jo. Ndërkaq që Ukraina sërish vijon të propozojë një rikthim në negociata dhe në bisedime me Rusinë për ditën e nesërme, këto janë raportime që vijnë në fakt nga Ministria e Jashtme ruse. Do të mbetet për të parë dhe
Sigurisht do të jemi së bashku për të parë edhe zhvillimet e mëtejshme, ndërka që deri më tani Kombet e Bashkuara po shpresojnë që të mbledhin deri në 1 miliard dollar në donacione për të ndihmuar Ukrainën. Këto janë të rejat më të fundit që vijnë dhe sigurisht. Më për ndihmat humanitare në fakt janë ndërmarrë pothuajse në shumë vende të botës. Faleminderit Megi, kalojmë në një shkëputje shumë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi. Jemi rikthyer në studio për pjesën e dytë të këtij emisioni. Unë do doja të bisedoja sërish me Irinin. Irini, më ke treguar për babin, i cili ashtu si shumë në fakt shtetas të tjerë të vendit tënd kanë shprehur dëshirën për të marrë armën edhe për të mbrojtur vendin. Po, sepse babi im është me profesion marinar, është ditar, edhe është tani në njëna livizet e ti që janë me disa muaj. Që nuk është në Ukrajinë. Që nuk është në Ukrajinë. Dhe ka shprehur... Dhe a i ka kërkuar në kapitenin vetë nga kompania ku punon të ndërpritet marrëdhënia dhe të gjejë një mundësi, një rrugë për të rikthyer në Ukrajinë. Problemi është rikësimi, sepse si nga aeri, si nga toka, si nga deti, a i nuk ka si të afroj. Dhe a i ka thënë që unë do të vij, do të marrë armë dhe do të bashkojmë forcet, se janë disa forcet teritoriale, ushtarake, jo profesionale ushtarake, janë teritoriale, janë vullnetarët, që janë qytetarët vetë qytetit, dhe do të mbrojnë me gjithë shpirt, me kaq sa mundun. Njëtë kanë bërë edhe shumë të tjerë që ti e nje? Po, pa fund dhe po habitim dhe mesen madhja përveç fakti që gjithë mashkujt, sepse dhe si që kemi folur para emisionit, ato videot që ju shikoni që makinat përlargojnë në qytetit, i gjitha është vërtet, makinat përlargojnë në qytetit dhe propaganda Putinit e përdorë këshu, se shikoni si povrapojmë, ne nuk povrapojmë, posigurojmë fëmit, posigurojmë grat dhe prit, sa të siguron a i do kësehet, po a i do kësehet me gjithë armë, me gjithë urejtje, dhe unë kam disa shuqet të cilet e kanë shprehur që janë femrat, një saktësisht ajo nuk ka kalamaj dhe ajo sot qëfar të humë në këtë jetë. Unë dhe e marë armë, unë bashkojmë bashkë me buri, sepse buri asaj ka shprehur dëshirë për t'i kur për t'luftuar dhe ajo sot unë nuk po e lej buri. Për deri sa ne nuk kemi një fmi, unë nuk kam pëse të kurse i jetën time. Unë dhe të mbroj prindiri të mi. Një mikesha tjetër, ajo banon në qytetin e Luckut, që është afër kufijës, ajo sa Sasha, dhe me sënë burja saj, është bashkuar forcët teritoriale për të mbrojtur vendi, ndërkohë thot, unë jam gati të marrë armë vetë, pavarësisht që kam dy kalamajt, po unë jam i lodhur nga kërcënimit. Unë më mirë të vdes këtu, si të vrapojnë nga shpia ima, sepse në qëftë se në fundë ditës, ne ka ndë një gjë interesante, deri dhe kishat disa shoqni që nuk kanë qenë këshu shumë me fryma patriotizmit, ka qenë më shumë neutrale gjithmonë, dhe mesajë i fundi që ka marë, ajo ka shprehur që ne jemi sigurt, po dhe të bëjmë qëfar të duhet për ushtarët tanë, për burët tanë, që të ndihmojnë qëfar të duhet. Dhe kja dhe një shpreja në ukrajinisht, që ne themi edhe si tip video karakteristike, që ne shpregojmë diferenca midis ushtarët rusë dhe Ukrajinës. Ushtari rusë fshijet bas grave dhe fmive. Ushtari Ukrajinës e fshenë gratë dhe fmitë. Dhe ne i fshenë, ne i mbrojmë, dhe me sënë burët tanë i mbrojmë me për para. Dërkohë, ne si gratë, i bëmë shaka e themi, ti i mbronë, ne po karikojmë fisheket, ne po karikojmë armën për ty që ti të kesh gati.
Ne jemi mbrapa, po ne po bëm gati që armën. Kjo të regon edhe vendosmërinë e gjithë popullit. Edhe një pyetje, ti ke një person shumë të afërt në Rusi. Tani nuk komunikon dot më me të. Jo, nuk mundem. Është çështje politikës, është çështje ndarjes. Nuk mund të ekzistoj më neutralitet. O bard, o zi. Gri nuk ekziston në këtë situatë. Neutralitet nuk ekziston. Është i para punës, e dyta është unë e di shumë mirë që ai është me shpirt me ne. Po për shkak të pozicionet e ti të lartë, ai nuk mund të shprej, për arsye se derisa në qoftë se i shprej, ai minimume do të jetë burgosur. Minimume. Siç ka ndodhur në fakt me shumë qytetarë në Rusi të cilët kanë ndërmarr protesta. Mendoni se Rusia do të qëndroj vetëm tek pushtimi i Ukrainës? Stoltenberg sot pas mbledhjes NATO-s ka deklaruar që qëllimi i Putinit nuk është vetëm Ukraina. Ne para disa ditësh e parashikuam që ai nuk do ndalet. Ai veprimi i tij ngjason veprimet e diktatorëve të shekujt të kaluar. Ai është një Hitler në kostum të ri për ekspansionizëm, për të rikthyer ish Bashkimin Sovjetik apo edhe periudhën e carit. Ai nuk do ndalet sepse e tregoi veprimi i tij brutal, agresioni i pa mëshirshëm, i pa justifikuar, pa asnjë provokim, pa asnjë bazë ligjore ndaj një vendi, le të themi, paqësor. Tregoj që ai Ukraina, me fjalë në këtë rast, është rasti më tipik që para nuk e ka me Ukrainën, ai e ka me fuqitë të mëdha, e ka me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e ka me NATO-n, i shikon si kërcënim dhe qelloi në mes Ukraina dhe siç e kemi thënë. Sot ka paralajmëruar edhe Finlandën dhe Suedin. Ka paralajmëruar Finlandën, Suedin, nëse ju hiqni dorë nga neutraliteti dhe bashkoni NATO, keni radhën ju. Të njëjtën pasojmë. Në tezat e tij të verës kaluar ai nuk i njeh zonat baltike. Ai ka probleme me Polonin, ka probleme në Moldavi, në këto vendet e tjera. Kështu që oreksi ti vjen duke u shtuar. Por ajo që duhet të them është që alianca sot është më bashkuar se kur. Ditën e djeshme në artikullin 4 të aleancës, tre vendet baltike dhe Polonia kërkuan konsultime për rrezikun që i kanë ose në kufijtë e tyre. U mblodh alianca dhe sot vendosi për herë të parë në historinë e saj të aktivizoj forcën e gatishmërisë prershme. E Narefi, që quhet, është një forcë për rreth 40.000 ushtar, me forca ajrore, toksore, detare dhe forca speciale, me kontribute nga të gjitha vendet e aleancës. Është krijuar që në 2014-ën, në këto 8 vjet ka bërë disa certifikime, ka bërë stërvitje e fundit ishte në Norvegji, është e gatshme. Forca në brendësi të saj ka një forcë që quhet e gatishmërisë dhe dislokimit të menjëhershëm VJTF, rreth 5.000 veta, të cilët mund të dislokohen nga 0 deri në 48 orë. Dhe forca tjetër që vjen mund të dislokohet këta 40.000 apo 50.000 trupa sa mund të shkojnë, varet që mund të dislokohet brenda 30 ditëve. Duke thënë këtë, edhe ministri gjerman i paralajmëroi qytetarët e tij që kini mendjen, të jeni të vëmendshëm, sepse do të ketë edhe blokim trafiku nga dislokimi. Pra janë 7.000 trupa amerikane të dislokuara në Gjermani që do të lëvizin drejt vendeve baltike, Polonisë, Rumanisë. Janë mbi rreth 100 avion që janë të dislokuar tashmë, janë rreth 80 anije, tre grupe luftarake sulmi me aeroplan mbajtëse, dhe në të njëjtën kohë, kjo forca e reagimit të menjëhershëm do të filloj tashi të zhvendoset në vendet e kryesisht në detin e zi, pjesa edhe në detin baltik, pjesa e forcës detare, forca ajrore kryesisht në vendet baltike, Poloni, Rumani, ndërsa forca toksore përgjatë gjithë harkut ku ndjen të rrezikuara vendet aleancës. Kjo tregon vendosmërinë,
Kjo tregon që alianca sot është më bashkuar se kur, por në të njëjtën kohë, ky është vetëm fillimi, që tregon se alianca hap pas hapi do të marrë dhe masa të tjera që mund të ketë edhe forca të tjera që mund të dislokohen, mund të ketë edhe masa të tjera. Sot presidenti amerikan paralajmëroi edhe intensifikimin e veprimeve kibernetike mbrojtëse, duke parashikuar që rusët mund të përdorin jo vetëm në Ukrainë, por dhe ndaj vendeve të aleancës. Mund të kemi edhe veprime të tjera në të ardhme, përveç sankcioneve që po diskutohen dhe që janë vendosur një pjesë e sankcioneve që mund të kalojë deri në ekstrem shkëputjen e Rusisë nga sistemi transaksioneve bankare nga Swift-i. Por ajo që është më e rëndësishme në këtë momente është që alianca jo vetëm që e ka ndihmuar Ukrainën gjatë kësaj kohe, një pjesë e madhe njerëzve do të thoshin, po pse nuk u fut alianca në Ukrainë? Ne e kemi diskutuar dhe e themi prapë. Biden i ka thënë më shumë se një herë që në qoftë se do të fillonte një konflikt me fjalë të NATO dhe Rusia, do të kishim luftën tretë botërore. Dhe luftën tretë botërore me një të shmendur nga ana tjetër, do të thotë dhe armët bërthamore, dhe ne e dim që është akoma koncepti mutual assurance destruction, që këto armë bërthamore mund të shkatërrojnë botën jo një herë, po tre herë, kështu që bota e qytetëruar mundohet që ta parandalojë, mos të shkojmë në këtë pikë. Unë mendoj që duke e rikthyer prapë te forca e mbrojtjes Ukrainës, edhe nëse Putini do ta pushtoj Ukrainën apo do të vendosin të qëndrojnë në pjesën lindore në lumin Dnjepër dhe duke bashkuar detin Azov, Odesën dhe Transnistrian, pra të krijojë një buffer zone, një zonë sigurie deri në Bielorusi. Kjo është fillimi i një lufte guerrile, lufte partizane, një mbrojtje civile, një rezistencë qytetare e pa shoqe. Perëndimi, NATO apo të gjitha vendet demokratike, siç e kanë ndihmuar, do ta ndihmojnë Ukrainën dhe do të vijojnë të ndihmojnë rezistencën qytetare ndaj një agresori. Pra këtu nuk ka asnjë pikpyetje, këtu kemi të bëjmë me një akt të pastër agresioni. Nuk më thel, kjo që gjë e mirë që bëri alianca, që në këtë periudhë dy mujore që u afruan forcat, i hoqi nga tavolina, i hoqi nga duart Putinit çdo lloj maske. Qoftë në 1 janar do të trozonte qeverinë, në 16 shkurt që do të fillonte sulmin, apo dhe idenë tjetër që të krijonte këto pretekset se po sulmohen trupat tona nga separatistë, nga terroristët e tjerë. Kështu që ai është një agresion i hapur në ditë me diell që e shikon gjithë komuniteti ndërkombëtar dhe unë këtë e shikoj përveç disa vendeve diktatoriale siç janë Kina, Korea e Veriut apo nuk e di kush mund të jetë tjetër, vendet e tjera. Këto konflikteve të tjera të gjithë komuniteti ndërkombëtar pa dallime është rreshtuar kundër dhe ata që kanë qenë me dyshime tash janë bërë njësh blok. Nuk diskutohet Bashkimi Evropian, nuk diskutohet NATO që është rritur solidariteti dhe mbështetja për Ukrainën, por edhe të gjitha forcat progresiste kudo në botë. Sot edhe për shkak të teknologjisë do të jetë një moment i fiksuar mirë dhe që ndoshta do të hetohet më vonë kur në një kohë tjetër. Zoti Oketa, është zbuluar sot në fakt një plan për ndarjen e Ukrainës në dy si Gjermania dikur, po ndërkohë në disa vende të botës, ndoshta edhe në Shqipëri ka patur një lloj revolte që përderisa Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe NATO nuk ndërhyjnë ushtarakisht, atëherë është krijuar ideja që Ukraina është lënë mëshirë të fatit. Në fakt, në pamjet parë, ashtu duket, nëse bën analizën në terma ushtarak, duket si kur populli Ukrajinës është lënë vetëm. Por... Ka patur dhe një deklaratë presidentit vëndit që e ka theksuar këtë, ne po luftojmë vetëm. Por ka pasur dhe deklaratën më pashme, jam i sigur që ka pasur edhe diskutime shumë të hapura midis drejtuesve të Ukrainës dhe përfaqësuesve të NATO-s, Shteteve të Bashkuara, që në rast se Rusia do ta ndërmerrte një agresion të tillë, NATO nuk do të mund të ndërhynte pikërisht për arsyeën sepse konflikti do të kalonte çfarëdo lloj kalkulimesh.
Dhe sigurisht tani është momenti që çdo hap të bëhet i mirë studiuar. Kjo natyrisht nuk shkon krah interesave të qeverisë dhe të popullit të Ukrainës, pasi në fund të ditës janë ata që po i vuajnë këto pasoja. Nëse analiza bëhet në terma afatgjat, sigurisht historia gjithmonë ka treguar që pushtuesit vjen një ditë që humbasin atë luftë. Por e para populli i Ukrainës nuk ka kohë të presë muaj apo vite dhe të luftoj këtë luftën guerrile për të shkaktuar dëme ushtrisë. Pasi nëse kjo kohë do të zgjaste kaq shumë, duket është e qartë, është evidente që plani i presidentit rus është rrëzimi i qeverisë legjitime, instalimi i një qeverie kukull, miratimi me urgjencë i disa ligjeve e kushtetutave të re, e cila kërkon aneksimin pse jo apo marrje nën protektorat të Ukrainës nga Rusia. Absolutisht gjitha pretendimet e Rusisë zyrtare që Ukraina drejtohet nga një grup neonazist që bën këtë apo bien, pasi nëse Rusia do të kishte provat qarta të një qeverisje të tillë në Ukrainë, këto prova do t'i paraqiste në instanca ndërkombëtare, në Këshillin e Sigurimit, në OKB, dhe nëse do të ishte kështu, nuk do të ishte çudi që vendet europiane të merrnin sanksione kundrejt një qeverisje të tillë. Absolutisht kjo është propagandë e pastër. Unë do të kisha unë ndoshta një pyetje për ju, pasi kam ndjekur sot dhe në kuptimin gazetaresk të fjalës, nuk arrit kuptoj se si mundet të transmetohet gjatë gjithë ditës konferenca e presidentit Putin, ku akuzon qeverinë ukrainase për neonaziste. Ajo është një ran që presidenti i Ukrainës është me origjinë hebre, familia ti ka vuetur pasojat, por le temi ky është elementi, unë kam në kuptimin që si mundet një propagandë e tillë të gjej edhe në media ndërkombëtare, flasë, ritransmetim disa herë. Në kuadër të atyre sanksioneve që përmendëm, ndoshta një nga gjërat, këtu tani hym në teknikalitete, që kuptohet, janë vendimarrje që i takojnë qoftë nga ana teknike, për qoftë nga ana e sanksioneve tjerëve, por ndoshta nga gjërat e para që komuniteti ndërkombëtar duhet bëjë ndoshta dhe izolimi i komunikimit në rrjetet sociale. Në fakt Rusia e ka ndërmarrë vetë sot këtë, ka hequr aksesin nga Facebook të paktën. Po, mund ta ketë hequr për qytetarë, do të flas të hiqet për propagandën ruse. Besoj që kjo mund të jetë një nga pikat që diskutohet, nuk di të them se në çfarë stadi apo sa e rëndësishme është kjo pikë. Ka qenë edhe një ide për luftë kibernetike. Sigurisht, përsëris dhe njëherë, nevoja dhe ndima, emergjenca që ka populli i Ukrainës është njëra anë, por duhet mirë kuptojmë, si thush, edhe pa mundësinë e vendeve demokratike për të reaguar me një monedë të tillë. Pasi, si thush, bëhet fjalë dhe për një lloj përplasje se cili ndoshta Putini do t'i interesonte që ta tërhiqte edhe komunitetin ndërkombëtar dhe NATO-n në një përplasje të tillë. Për të thënë që ja, ne jemi njësoj, luftë unë, luftë këta. Që kështu, në momentet që flasim, bara kërësore bie mbi shtetasit apo ushtrinë Ukrainës, nuk ditë them në terma ushtarak apo praktik, sa e mundur do t'ishte që në gjitha rrethanat, edhe nëse Kievi bie, dhe temi qeveria zyrtare ukrainase të sigurohej, pasi gjithmonë lajmet në situata tilla kanë pikpyetjet e veta, por diskutohet edhe për atë grupin e komandove çeçene, cilët janë pajisur në disa lista, janë lajme që qarkullojnë, pas një lajmë më parë që kanë filluar të markojnë disa shtëpi dhe qeveria ukrainase ka porositur që shikon, kudo që shikoni shenja tilla, ti mbuloni,
si thua tani lufta ka hyrë në një teren, sigurisht, ka hyrë në një teren ku ka shumë pikpyetje. Dhe ruajtja e funksionimit për aq sa mundet në kushte të tilla dhe të qeverisë zyrtare të Ukrainës, domethënë mos rrëzimi i saj brenda 2 apo 3 ditëve në vijim, por sa më shumë zgjas rezistenca, të zgjas edhe funksionimi i qeverisë, sigurisht do ta çonte disfatën e armatës ruse në një që të ndodhte në një kohë më të shpejtë. Sigurisht kjo rezistencë, siç u deklarua sot, do të shoqërohet dhe unë besoj tek fjalët e sekretarit përgjithshëm të NATO-s që do të shoqërohet me asistencë, me mbështetje të gjitha formave, duke përjashtuar vetëm ndërhyrjen ushtarake. Por nga ana tjetër, duhet përmendur që reagimi i NATO-s, dislokimi i trupave të NRF-it, vendosja e tyre në Republikat Baltike, sigurisht është një përgjigje që i tregon presidentit Putin që këtë rallë nuk ka më shaka apo nuk ka më tolerime siç u bën 8 vite më parë. Që kështu janë gjëra që ndryshojnë situata shumë... Asgjë nuk mund parashikohet saksisht në këtë moment. Është dinamikë. E ndoqët që dhe sekretari i përgjithshëm i NATO-s, që hyn tek personat që ka shumë informacion, përsëriste sot fjalën që situata është shumë fluide. Që? Si ndryshon me orë, me minuta, dhe askush nuk mund parashikohet sakt se si do të zhvillohet. Profesore, ka frikë vërtet Rusia... Perëndimin, do doja ta bëja pyetjen pse Rusia nuk e ka frikë perëndimin, po për çën e saktë them në këtë mënyrë, për shkak të asaj që ju that për edhe përpara, të varësisht që këto vende kanë nga Rusia. Sigurisht varësia nuk është absolute, të mos absolutizojmë, ka një rol, një peshë të madhe, por jo absolute në ekonominë, qoftë evropiane dhe atë globale. Problemi është të gjithë, do themi, të gjithë palët kanë frikë ose mundohen të mbrohen ose të aplikojnë më mirë themi strategji të tilla mbrojtëse. Rusia e ka të qartë ose presidenti Putin e ka të qartë, i ka hyrë një rrugë shumë të vështirë, shumë të përpjet, për të është, siç e tha dhe zoti Konçaku, është për jeta vdekje më mirë themi, nëse mund ta quajmë sigurisht duke nisur nga historiku i asaj çfarë është përjetuar, më mirë themi, nga Bashkimi Sovjetik në Afganistan, që ishte shumë në një nivel shumë të ulës zhvillimi se sa Ukraina, do kemi parasysh një fakt që edhe këtu u tha, Ukraina nuk është Afganistani, është shumë ndryshe, shumë komplekse situata, nuk mund të bëjnë eksperimente të ngjashme, më mirë themi, nga qoftë edhe nga fuqi globale. Azia nuk mund të jetë, ose çështjet e kombeve ose të ngjarjeve që ndodhin në Azi, për vetë kompleksitetin e tyre nuk janë krejt ndryshe nga ato që ndodhin në Evropë. Bota nuk është më ajo që ka qenë 30-40 vite më parë. Këtë kanë qartë të gjithë palët. Shqetësimi kryesor që kanë përshtypjen shkon ndoshta përtej më mirë themi ekonomisë, por sigurisht mbështetet në ekonomi, është fakti që në 15-20 vitet e ardhshme, në mënyrë të pashmangshme, faktori i energjisë nga burime fosile, pra nafta, më mirë themi kryesisht jo gazi, po nafta, do të vitë duke rënë në peshë dhe në potencë. Dhe automatikisht kjo do të përkthehet në një relativizim shumë të madh të këtyre fuqive të sotme, pra që janë ofruset kryesore të naftës në botë, roli i tyre do të bjerë në mënyrë substanciale. Dhe sigurisht këto janë masat të dëshpëruara për të rritur atë stegën e negociatës. Unë nuk marë përsi për të komentoj pjesën e strategjive ushtarake ose taktikave të luftimit, po kam përshtypjen që ajo që po synohet nga Rusia, në të mund korrigjoj zoti Koçaku, është të kapë sa më shpejt kryeqytetin ose të vendosi sa më largë atë gardin e vetë, dhe do t'jenë ata të parët, pra do t'jetë Rusia ajo që do të kërkoj nesër uljen në negociata, por tashmë në një realitet ndryshe.
Pra betejën mund ta fitoj dhe ka gjasa që ashtu siç e tha edhe bashkiaku i Kievit, kryeqyteti edhe mund të bjerë. Sigurisht po pulli nuk mund të bjerë, nuk mund të dorëzohet. Dhe tmerri i madh i part paktën edhe në dy luftrat e zhvilluara nga Amerika në Irak dhe në Afganistan për një kohë relativisht gjatë, për 10-20 vjet, një vend mund ta pushtosh, por nuk mund ta mbash të pushtuar. Kjo është një dhe duke llogaritur arsenalin, fuqinë dhe kapacitetin dramatik të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe nuk ishte në gjendje të qëndronte në Afganistan, që ishte një shprehje mbasi u largua në atë mënyrë të çrregullt nga Afganistani, ishte një shprehje harxuam 2 trilion dollar për ta kaluar pushtetin nga Talibanët, po ke Talibanët. Në finale, në këndvështrimin afatgjatë, sigurisht që do të ndikoj ekonomia. Ndoshta në javën e parë ose në 10 ditëshin e parë që është kritike, më mirë themi, në gjithë strategjitë të luftës, nuk llogarit njëri shpenzime ose ekonomi. Më tej do të filloj të bëhet barë. E madhe kryesisht jo për vendin që e pson, se vendin që pson ka më shumë se barë ekonomike. Po për gjitha vendet. Vuajtje të jetëve njerëzore njëre para. Por vendi që pushton, do të ketë jashtëzakonshme koston për të mbajtur, më mirë themi këtë pushtim. Do të kemi parasysh një ushtar nuk kushton një lloj si në gjendje paqe, dhe në gjendje lufte. Kostot rriten me 10 herë. Jo vetëm kostot ushtarake, por dhe kostot civile. Dhe kemi parasysh që përvashësisht se Rusia gjatë 15 ose 20 viteve të fundit për arsye të konjunkturës të çmimeve të energjisë në botë, ka arritur të akumuloj rezerva relativisht konsiderueshme valutore dhe të rritet fort ekonomikisht, do kemi parasysh që ekonomia ruse nuk është një ekonomi me bazat qëndrueshme, shumë e sofistikuar, shumë e fort për t'i bërë ballë. Nuk e ka pikë fort Rusia ekonominë. Një komentator ose një gazetare amerikane përshkruan drejt e thotë Rusia e gjithçka që mund ta përkufizojmë Rusinë është një pikë e madhe benzine ose karburanti, që do thotë Rusia ka pak ose as pak për t'i ofruar teknologjisë sofistikuar botës ose ekonomitë sofistikuar. Thash, është një burim i madh lëndësh të para, pra burim është natyrore. Është ndoshta i vetmi vend në planet që ka pa përjashtim të gjithë elementet e të belës Mendelejevit, pra çdo element gjendet në Rusinë, në disa prej tyre është ofrues strategjik, që do thotë e kalon nivelin 30-40%, sidomos në disa minerale të rralla, madje një nga synimet strategjike të pushtimit të Ukrainës, kryesisht në disa ndërmarrje shumë të mira teknologjike. Do kemi parasysh Ukraina është një ofrues i disa teknologjive shumë veçanta dhe është ofrues global. Vend shumë i pasur edhe Ukraina. Dhe me teknologji të zhvilluara, biles pushtimi i saj dhe rënja ndore kësaj pjese ose këtyre udhëzimeve që ka të bëjë me disa materiale strategjike për prodhimin e mikroprocesorëve do të jetë me pasoja relativisht të rënda për çdo shtet. Po, që do ta do rikthehemi një herë tek ju vetëm pas një shkëputje publicitare dhe kthehemi me pjesën e tretë. Jemi rikthyer në pjesën e tretë dhe të fundit të këtij emisioni. Unë tani do të kem shkurtimisht në një lidhje Skype zotin Sokol Gjoka, drejtori i drejtorisë së organizatave ndërkombëtare në Ministrinë e Punëve të Jashtme. Zoti Gjoka, ju përshëndes dhe ju falenderoj që na jeni bashkuar. Përshëndetje edhe nga ana ime dhe jam mjaft i edhe emocionuar do thosha, por dhe i privilegjuar që marr pjesë në këtë debat bashkë me ju. Zoti Gjoka, unë të doja fillimisht një mendim tuajin për atë që ka dëgjuam nga Stoltenberg pas mbledhjes së vendeve anëtare të NATO-s. Alianca në kuadrë të NATO-s është një aliancë shumë e fuqishme, është një aliancë e sprovuar, dhe veçanërisht në kushte tilla, si që kanë si e rrethana sot, edhe për shkak të agresionit rusë kundër
një vend i sovranë siç është Ukraina, është një organizatë e cila vepron në mbrojtje të interesave të vendeve anëtare në radhë parë, por dhe paqes dhe sigurisë kudo në botë. Organizata e NATO-s dhe veçanërisht në mbledhjen e fundit në summit ishte më konkrete se kur. Ajo mori disa vendime shumë të rëndësishme, të cilat i shërbejnë situatës dhe që natyrisht janë një përgjigje adekuate dhe një përgjigje me një spektër dhe me një vizion të qartë edhe ndaj vetë Rusisë. Kështu që Shqipëria si një vend anëtar i NATO-s dhe si një vend që jep kontribute brenda organizatës ka qenë plotësisht solidare me veprimet e NATO-s, madje edhe në avangard me disa qëndrime të saj, kryesisht për krijimin e mundësive dhe pritje në rast nevoje dhe të qytetarëve dhe shtetasve Ukrainas këtu në vendin tonë. A ka tani ndonjë lëvizje konkrete që duhet bëj Shqipëria në këtë kuadër ose në këtë situatë? Veprimet e Shqipërisë kanë filluar të jenë të dukshme, kanë filluar të japin efektet e tyre dhe këto ndihen veçanërisht në diplomacinë shumë palëshe. Në Këshillin e Sigurimit ju e dini që Shqipëria merr pjesë për herë të parë në historinë e saj tashmë 67 vjeçare si vend anëtar i Kombeve të Bashkuara dhe megjithëse në një periudhë shumë të shkurtër kohore ka luajtur një rol protagoniste aty. Edhe për rastin e situatës në Ukrainë për shkak të agresionit rus kundër Ukrainës, Shqipëria së bashku me Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë penmbajtës, janë organizator të veprimeve diplomatike që në mbrojtje të sovranitetit dhe integritetit territorial të Ukrainës. Madje, si që edhe ju e keni anonquar sot, në Këshillin e Sigurimit do të diskutohet një dokument, një projekt rezolut, ku pikërisht shkruesi, një nga shkruesit ose bashkruesi i kësaj rezolute, është Shqipëria së bashku me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Edhe një, ndërkohë për këtë që ju thatë, është shtyrë, është një informacion i fundit, është shtyrë me 60 minuta votimi i kësaj rezolute, nuk dihet nëse ka patur debate, apo me gjithë se është një rezolut që nuk pritet shoqërohet me debate. Edhe një pyetje të fundit për ju, zotë Gjoka, ka mjaft shtetas shqiptar që jetojnë në Ukrainë, prej ditësh Ministria e Punëve të Jashtme i ka bërë atyre thirrje për tu kthyer në Shqipëri, si është situata? A ka patur, le të themi, shtetas shqiptarë që kanë kërkuar ndihmë për të evakuuar, si mund t'ju vihet në ndihmë atyre? Për para se t'i përgjigjem me dhe kësaj pyetje, do desha të sqaroja se përveç që veprimtarisë aktive të Shqipërisë në kuadrë të Këshillit të Sigurimit, por edhe të Kombeve të Bashkuara, Shqipëria luan një rol aktiv edhe në kuadrë të organizatëve regionale, si që është OSBE-ja, apo edhe Këshilli i Evropës. Ju e base keni dëgjuar sot që Këshilli i Evropës ka marrë një vendim shumë të rëndësishëm në raport me Rusinë, pikërisht referuar agresionit të këtij vendi kundër një vendi tjetër sovran, që është përjashtimi i Rusisë nga Këshilli, më mirë pezullimi do ta thoshja, nga Këshilli i Evropës dhe nga Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës. Kjo është hera dytë që brënda harkut kohor të 8 viteve, do më thënë, ka ndodhur njerë më përpara në vitin 2014, kër Rusia ndërmori hapin dhe aneksoj Krimen dhe Sevastopolin, dhe tashti është hera dytë, në basi, si thuash, kemi një veprim të përsëritur. Nga nga tjetër, në OSBE, Shqipëria ka mbajt kryesinë OSBE-s para 2 vitesh, dhe është familiarizuar dhe ka kontribuar për çështjen e Ukrainës, edhe gjatë kësaj periudhe, por veçanërisht edhe në kushtet aktuale, ku në takimin e djeshëm që është mbajtur në Këshillin e Përhershëm të OSBE-s, ka mbajtur një qëndrim shumë të fortë dhe, si thuash, një qëndrim që është linzuar me të gjitha vendet e tjera avangard në mbrojtje të interesave të Ukrainës. Dhe një fakt interesant që ka ndodhë për herë parë dje në OSBE, kur Rusia ka marrë fjalën në Këshillin e Përhershëm për të shpjeguar pozicionin e saj, të gjitha vendet
shumica e vendeve anëtare të OSBE-s janë larguar nga salla, duke lënë Rusin të fliste shumë me veten e saj ose me ndonjë. Dhe prezencën e Serbisë, e përfaqësuesit Serbisë. Pikërisht edhe përfaqësuesit Serbisë atje. Mm-hmm. Për të ardhur tek pyetja juaj, ne nuk kemi shumë shqiptar në Ukrainë. Mund të llogariten rreth 60 të tillë, mm-hmm. të cilët kanë familje atje dhe janë me partner Ukrainas, ku një nga partnerët në këtë familje është Ukrainas, edhe këto kanë ardhur këto lloj familje të reja, si thua, që janë krijuar gjatë kësaj periudhe të fundit, kur ne kemi pasur studentë atje që kanë studiuar, por edhe për shkak të lëvizjeve të njerëzve në një botë të hapur, dhe Ministria e Jashtme dhe Qeveria Shqiptare është treguar e gatshme për t'i ndihmuar në rast nevoje, duke vënë në dispozicion numra komunikimi nëpërmjet ambasadave tona më të afërta që ndodhen pranë Ukrainës, siç janë Polonia apo siç është Rumania, qoftë edhe Bullgaria, kur kanë mundësi që të largohen dhe të mbështeten me logjistikë, infrastrukturë edhe nga njerëzit tanë në këto vende. Sepse largimi i tyre do bëhet me rrugë tokësore se s'ka mundësi tjetër. Ndërkohë që nuk dua të harrojmë, ne në Ukrainë kemi një komunitet të vjetër shqiptar që është në rajonin e Odesës dhe uroj që ata të jenë mirë. Janë një komunitet 200 vjeçar dhe për cilët ne kemi një vëmendje ndaj tyre, sepse janë pjesë të kombit shqiptar. Ndërkohë që kemi edhe një numër të vogël përfaqësuesish, pjesë të misionit monitorues të OSBE-s që vepron në Ukrainë, por që tashmë janë evakuuar për shkak të kushteve të vështira dhe të mos mundësisë për të ushtruar pozicionin e tyre, në veçanërisht sepse këta kanë qenë në vijën kufitare për të monitoruar të gjithë procesin. Megjithatë, ne për të gjithë këta shtetas tanë jemi të angazhuar për të ndihmuar, pra si shtam, jo vetëm për shtetasit tanë në rastin konkret, por edhe për shtetasit të Ukrainës, të cilët në kushte rreziku për jetën janë të detyruar të lënë në vendin e tyre, dhe ne brenda mundësive tona, ashtu siç kemi vepruar dhe më përpara, do t'i mirëprisnim. Faleminderit zoti Gjoka, kishit diçka për të shtuar? Faleminderit zoti Gjoka për këto mendime që përsollët për me ne, edhe për gjithë teleshikuesit e Radio Televizionit Shqiptar. Zoti Okeda, lufta ka filluar, të gjitha vendet e tjera i trëmen tani pasojave ekonomike mos shumti. Shqipëria, çfarë mund të bëjë për t'i reduktuar këto pasoja sot që ne flasim? Rritja e çmimit të energjisë, rritja e çmimit të karburanteve, si mund të ndalet kjo? Drithra gjithashtu. Tani sigurisht që një nga shqetësimet e tjera që pasoi gjithë diskutimet përveç situatës të popullatës ukrainase atje ishte çfarë do ndodhë me ekonominë dhe efektet që kjo gjë do të kishte në ekonomi. Sigurisht që pranohet gjërësisht që dhe reagimet e para, ditën e parë ishin në bursa ishin negative, nëse nuk gaboj sot ka pasur reagime pozitive, disa rikuperime. Dhe nga diskutimet pa dashur ty në fushën e ekonomisë, diskutohet që efektet do të ishin 2-3 ditë e para, pastaj pati një rikuperim, por kjo nuk do të thotë që efektet negative të mos vazhdojnë në vijim. Në gjykimin tim, ajo që ka bota përëndimore do të ndaj një herë e mirë, sot është fakti që do të ketë një ndarje definitive me modelin rus të një drejtimi të tillë të shtetit dhe të politikave ndërkombëtare, apo Europa do të përkulet dhe do të bëj. Në gjykimin tim, ky do të ishte gabimi më fatal që do të bënte Europa bashkë me Shtetet e Bashkuara. Qeveritë evropiane, përfshirë dhe qeverinë shqiptare, mos shkëputja përfundimisht nga Rusia. Shkëputja, ndarja nga modeli. Po, pra gabimi do ishte mos shkëputja, po. Gabimi do të ishte mos shkëputja dhe gjetja e kompromiseve në tavolinë. Në gjykimin tim, që nga dje do të bëja një paralele me rastin e Covidit.
ra pandemia e Covidit, të gjitha burimet financiare u drejtuan drejt shkencës, drejt gjetjes së ilaçit për shërimin e kësaj pandemie. E njëta gjë gjykoi që do të ka ndodhur dhe me situatën e tanishme. Shumë burime financiare do të drejtohen akoma më fuqishëm drejt energjisë alternative. Sot, mos gaboj, presidenti, më falni, kryeministri italian, deklaroi që ndoshta do të rikthehemi energjisë së qymyrit, duke pranuar dhe temi ndotjen e mjedisit, por nuk ka që duhet planeti pa njerëz askujt. E njëta gjë mund të ndodhë, nuk e di sa probabël, për shumë dhe ka Gjermania, rikthimin tek energjia nukleare. Pasit mos harrojmë që me sa duket koha të regoj që ishte një veprim i nxituar dhe i gabuar, sigurisht Gjermania, shumë vëndet tjera, nuk ka si gjithë keqe që kanë bler gazin rus, por duhet ishin shumë herë ma alert kur Rusia këto fitime i përqëndronte në armatim. Dhe dëgjova një koment për shembull që një batalion rus ka 3 herë më shumë mjete të blinduara se sa ka një batalion i NATO-s. Nuk e di sa e sakt është ky koment. Kjo që thash. Por gjykoj se këthim prapa nuk duhet ketë, dhe për të ardhur tek Shqipëria, e thash dhe djene një emision tjetër, tani në lejot si politikan të hymë dhe pak tek ekonomia, në gjykimin tim, pastaj do t'ja leje juve t'i thoni ide të tjera, po për shembull gjëja parë që do të mund t'i vinte në ndihmë në ekonomisë shqiptare, do t'ishte heqja për një periudhë, nuk e di, 6 mujore apo një vjeqare, e aksizës në naftës, e taksës mbi naftë. Që mund të kontë në të shmi. Kjo jo vetëm thjesht për të ndimuar ata qytetarët që levizim e maki, për të ndimuar ekonomin. Ekonomia shqiptare u blokua për gati 2 vite, si ekonomia botërore për shkak të Covidit. Tani ndodhe kjo situatë. Ne dhe pa ndodhur kjo, kishim të shmime të papërballueshme. Dhe çdo të shmim i lartë i karburantit, në këto pikat e karburantit, sigurisht përkthehet në një çmim goxhat lartë për ekonominë, rritje të çmimit për popullatën, të produkteve, të shërbimeve, të gjithçkaje. Që kështu gjykoj se qeveria me transparencë maksimale, duke përfshirë gjithë aktorët, duke ulur të gjithë krahët politik, duke i lënë përplasjet institucionale. Unë e gjetë pa justifikueshme për shumë faktin që institucioni i presidentit thret këshillin kombëtar dhe kryeministri, ministri i mbrojtjes... Po ndoshta dhe përshka këtë agendës, sepse ka qenë një dite e ngarkuar edhe ka patur takime me ambasadorin Kim... Ju nuk më latë të mbaroj. Unë nuk thash, ase ka fajnë kryeministri, ase ka fajnë presidenti. Të dy bashk, apo të gjithë aktorë, përfshirë dhe liderin e opozitës, mund të më lidheshin dhe në 12 natës. Si që kanë gjithë, ku ishte për Covidin? Do më thënë, nuk po mbaj anën e askund, e asnjërit për tyre. Situata kërkon të që tishin... Për shtetin shqiptar, për seriozitetin e shtetit shqiptar, dhe për një situat e cila sot është atje, por ju e përmëndët që në ato diskutimin e ambasadorit rusë, në SBE kanë dejtur vetëm përfajsuesi i Serbisë. Vetëm përfajsuesi i Serbisë. Kemi një situatë jo stabil në Bosnjë e Cegovinë. Dhe Serbia deklaruan dërko që nuk ndërmarrë sankcione. Dhe nëse ne, si Shqipëri, nuk arrim dot në një situatë të tillë, të krijojmë një, të lejmë gjitha përplasjet politike në një fazë tjetër. Sot, situatë emergjente është kjo. Solidaritetin dhe Ukrainës duhet jetë shtetëror, duhet jetë serioz, duhet jetë me transparencë për balë opinionit publik, duhet i thuhet shqiptarëve, po marim këto masa për të lehtësuar ekonominë, këto investime, po i çojmë një anë, sepse do t'i çojmë tek fondi që do të ngrihet për të mbështetur popullin Ukrainas. Vetëm kështu mendoj që mund të jemi konkret dhe të sinqert me... Edhe të dobishëm. Sigurisht dhe të dobishëm. Profesor, në gjykimin tuaj, do të përjashtohet Rusia nga Swift-i apo jo? Ajo do të varet si do të heci situata, apo si do të shkojë situata në teren. Terenit tani, zotë Oketa e tha me drejtë, diplomacia heshti dhe flitet me gjuhën e armëve.
kur të rikthehet diplomacia do të shikohet prapë. Dalja nga Swifti ka një mund të jetë dhe pro dhe kundër, ose më mirë themi ka argumenta dhe pro dhe kundër. Swifti nuk është një sistem transfertash, pra të mirë fill, transfertash duhet të jetë para syve të qarohet njëherë, është një sistem komunikimi, mesazhesh të sigurta dhe shumë të shpejta. Ku mbi 11,000 institucione, pra në botë, komunikojnë në të 10 sekondës mërtem me njëri tjetën dhe ekzekutojnë në mënyrë të shpejtë pagesat. Alternativa ndaj Swiftit ka. Pra janë gjithë pjesa tradicionale, më mërtemi, e komunikimit, telefon, e-mail, telex, ndërkohë që Rusia vetë po ta shikoni, që në 2014, pra janë disi më të avancuar në marrjen e masave. Ose kanë qenë dhe më të qartë të qëllimet e vetë? Jo, më të qartë, dhe... për teja sajt, Evropës nuk i falet, dhe më thënë, PS nuk i falet kjo lloj letargjie e pa konceptueshme, thash, Evropa dhe bota ka shumë kohë që nuk është çmësuar me të qenë në një situatë të tensionuar. Dhe kjo i ka distraktuar. Rusia ka 8 vjet që ka marrë masa për ngritjen e një sistemi kombëtar të ngjashëm me Swiftin, SPFS, që janë shkurtesa, ndërkohë që mund të përdoret dhe sistemi kinez, CIPS, që është një alternativë minore e Swiftit. Të dyja bashkë përbëjnë as 10-20% Swiftit. Pra sigurisht nëse do të mendohet plani që Rusia do të përjashtohet në mënyrë të njashme nga Swifti dhe këtë do të ishte e rasti i dytë mbas Iranit, 10 vjetë më parë, i cili u rikthye më pas, por që Irani është një lojtar fare i vogël ose i krejtësisht i pandjeshëm në Rusia është krejt e ndjeshme, shumë e madhe. Sigurisht për momentet e para ose muajt e parë do të kishte vërtet një vështirësi ose një shpërthim, më mirë themi, ose një anomali, më mirë themi, në kryerjen të pagesave, dhe problemi ky është sepse këtu luhet fort, më mirë themi, në këtë element, pasi nisur nga kriza e vitit 2008-2009, kriza globale, dhe goditjeve të rënda që ka marrë sistemi financiar global, një kompromentim, më mirë themi, i një ose një rikompromentim i sistemit financiar global do kishte pasoja shkatruese. Natyrisht largimi i Rusisë nga Swifti mund të mendohet në një stad më të vonët kur të paktën të jenë menduar disa skenare ose më mirë themi të jenë ndërtuar disa plane rezervë e keqja e organizatave ndërkombëtare është se nuk kanë një backup plan, pra një plan të dytë ose një plan B është krejtësisht e ngjashme situata me rastin e daljes së mbretërisë bashkuar së Britanisë madhe nga Bashkimi Evropian. Kishte mira faqe procedura për të hyrë, zero faqe procedurë për të dalë. Pra është në krijim e sipër procedura për të dalë. E njëjta gjë është edhe në hyrjen në Swift. Ka qindra dhe mira faqe për të hyrë, po s'ka asnjë faqe për të dalë. Gjithçka mund ndodh, ndoshta kjo do të ishte masa më ekstreme që mund të meret, ndoshta për gravitetin e situatës që është sot do të ishte masa më kundër peshuse ose baras peshuse dhe vërtet thash ekonomia ruse duke mos qenë një ekonomi me rritje të qëndrueshme brenda ditës, brenda 24 orëve do të kishte një bllokim thuajse të plot, më mirë themi, të ekonomisë, por do të parë dhe ana tjetër. Ky bllokim çfarë do të reflektohet? Do të reflektohet në krahun tjetër në Bashkimin Evropian dhe në gjithë partnerët tregtar. Nuk është kaq e thjeshtë, gjithmonë ka një rrugë dalje ose ka një rrugë zgjidhje. Ajo që unë shikoj pak të përtej aspektit, më themi, çfarë do të bëhet me Swiftin, është një vendimarrje jashtëzakonisht e rëndë, do të thash do të ishte një bombë atomike në sistemin financiar. Bota nuk është më ajo që ka qenë. Sot jo këtë e tha me drejtë, në kërkëtim brapa nuk ka. Situata është krejtësisht e ngjashme me sulmet e 11 shtatorit 2001. Bota nuk është në termat sigurisë, nuk është asnjëherë më e ngjashme si para 11 shtatorit dhe pas 11 shtatorit 2001. Bota nuk do jetë e njëjta mbas edhe pas këtij konflikti. Sulmit, më themi, ose agresionit të Rusë në Ukrainë, çka do thotë? Dy gjëra që unë shikoj së shpejti, do të jetë për fat keq një rritje e mëtejshme i inflacionit në botë, e shkaktuar tashmë nga një zhvendosje thuajse e shpejtë, shumë e fashkurtër dhe në vijim ky proces,
e zhvendosjes së burimeve dhe të shpenzimeve qeveritare, por jo vetëm, drejt rritjes së shpenzimeve militare të për ushtrin. Për ushtrin. Do të jemi krejtësisht në situatën e mbas 73-74-s me krizën e naftës dhe sigurisht luftën e Jom Kipur në Izrael, ku në bas ati viti, bota arriti në mënyrë dramatike shpenzimet ushtarake, pasi dhe në atë kohë, ishe po i njëti diskutim, bota nuk është më e njëjta, që do të për fatke do të rishikojmë një gardë të re armatimesh, dhe këtu nuk bëhet fjalë më për, po themi, armë nukleare, por do të jenë armët, më mirë themi, smart, ose më mirë themi, investimet më të mëdha do të shkojnë dhe shpenzimet më të mëdha. Sepse deformat e luftës dhe nuk janë më ato njëjtat. Detyrimisht, luftrat tani janë krejtësisht asimetrike, nuk ka më luftra frontale ose ball për ball. Problemi është që në vend që të tërrisim ekonominë civile, një pjesë e madhe e shpenzimeve në mënyrë të pashmangshme do shkojnë dhe për pjesën e industrisë ushtarake. Sot e kushtuar një mendim tuaj në të fundit. Profesori më bëri më të lehtë sepse ajo që po mendoja dhe e kam shprehur edhe diku tjetër është që këto zhvillime padyshim që janë një këmban alarmi për të gjitha vendet demokratike, për NATO-n, për BE-n, për të riparë dhe njëherë dokumentat strategjike. NATO është duke shikuar vizionin 2030, por edhe kapacitetet e saj do bëhet një plan të përgjithshëm për kapacitetet. Të njëjta gjë i bie edhe Shqipërisë, jo vetëm në kuadrin e aleancës, por edhe si vend sovran për të parë. Ne kemi dy dokumenta kryesore, që është strategjia e sigurisë kombëtare dhe strategjia ushtarake të miratuar, pothuajse 8 vjet më parë, 2014-2015. Ajo që ndodhi në 2014, kur Rusia aneksoi në mënyrë të jashtëzakonshme Krimen dhe aleanca disa muaj më vonë vendosi për të gjitha vendet që deri në 2024 të rrisnin shpenzimet e mbrojtjes deri në 2% dhe nga këto shpenzime të kishte një 20% për investime, ku të kemi parasysh armatime dhe teknikë. Tani jam i bindur dhe ishte kjo forca e reagimit me njëshme që po shikojmë sot e në refi që do dislokohet, kjo forca prej 20.000 vete që me flasim një arsenal të papar, por dhe ndjekur nga forcat të tjera që janë grupe që do të pasojnë, sepse është një plan i madh i gatishmërisë së aleancës, kjo na sill në momentin që edhe Shqipëria, duke bërë një analizë, jo vetëm mikërcënimet, atë që thuhet threat-based, një strategji e bazuar në kërcënimet, por edhe ajo që themi resource-driven, pra të balancojmë edhe mundësit ekonomike, se kuptohet në kuadrin e aleancës, ne nuk do të kemi në kohën e nëvejt që të mbrojmë plan për plan vendin tonë, por ne do të kemi kapacitetet të besushme për deterrence, për mbrojtjen, për ajt ditë sa në kërkohet nga aleanca, për të shkurajuar çdo kundërshtar që do të sulmojnë sovranitetin të cënojnë tërësin teritoriale, por edhe të kemi kapacitetet që do të kërkohet nga aleanca, dhe këtu kam parasysh fuqizimin e kapaciteteve mbrojtjes kundërore, mbrojtjes kundër tanke, apo edhe të komandim kontrole dhe kapacitetet tjera. Ka disa që kanë atë nostalgjin e avionve me krah fiks, po janë shpenzime maramense dhe këto nuk bëhen ku është më efikas. Nuk folet duke ecur. Edhe ku ka më shumë efikas. Nuk folet duke ecur, pra ne duhet të jemi racional në vlerësime, në gjykime, duke marrë balancuar edhe kërcënimet e rrezikut, edhe mundësitë financiare, sepse ne kemi ekonomia jonë dihet se është, nuk krahasohet me ekonominë e Gjermanisë apo dhe është një proces që do bëhet, por ajo që dua të them para se të ta mbyll është që Shqipëria në këtë moment që flasim ka qenë serioze në të gjitha detyrimet dhe angazhimet me aleancën. Sot u dislokua toga e parë ose kontingjenti i parë në Kosovë në përforcim të kontingjentit KFOR-it, KFOR-1. Para një disa muajsh dislokuam një kompani të policisë ushtarake, janë edhe strukturat e tjera, ne si Komision Sigurie javën e kaluar u brifuam nga shtabi përgjithshëm dhe forcat toksore. Kontingjentet tona që i kemi në bazë të planit të angazhim me aleancën janë të pajisura, mirë pajisura, të trajnuara dhe janë gati për dislokuar brenda kohës gatishmërisë që na kërkohet. Edhe kjo është përgjigje më e mirë për ndonjë që edhe dihen mos gaboj në parlament thoshte, ora na duhet një rezolutë.
Unë nuk e kuptoj. Veprimet janë rezoluta më efektive se sa veprimet janë ato që kanë më shumë rëndësi dhe ne po flasim me vepra. E qartë, dua ta mbyll me Irinin. Irini, unë të falenderoj shumë që ti ishe me mua sonte. Sigurisht, ashtu sikurse zoti Oketa, të gjithë ne bashkohemi jo vetëm me dhimbjen tuaj, po edhe me shprehim pa diskutim solidaritetin tuaj. Kryeministri Rama sot u shprehur i gatshëm për të pritur të gjithë shtetasit e vendit tënd që do duan të strehohen për të mbrojtur nga lufta. Ne bashk tani ashtu sikurse mira qytetarët vendit tënd do krijojmë hashtagun NATO, sepse ti ke thirrjen na mbroni nga ajri apo jo. Po, jo vetëm unë, besoj edhe gjithë forcat ushtarake të Ukrainës, ne kemi shprehur që dhe është detyra kombëtarëve basi në 94 ne kemi hequr armën mbërthamore. Dhe është detyrë kombëtarëve ta mbrojnë neve. Të lutem na mbroni në ajri, të lutem na mbroni në qiellin, sepse ja falni se është në shumë të e kuptueshme gjendja jote. Në qoftë se mashkujt ton do të japin dhe shpirti për të mbrojtur çdo centim, në ajri nuk kemi çfarë të bëjmë. Nuk jemi kaq të fuqishëm, nuk ja dalë dot kundër një agresorit, kundër një përmbindesh, kundër një grabiqar, vetëm më shpirt. Shpirti i kemi treguar gjithë botës që shpirti i kemi të pasyeshëm, dhe ai do jetë më fuqishëm. Por të lutem shumë mos na lini neve vetëm, sepse është gënocid ndaj vendin tim dhe ndaj popullin tim që po ndodhen. Dhe i lutem shumë botës që mos të ndodhet Ukraina si që është ajo shprehje shqiptare që dija më e madhe 3 ditë zgjatë. Ne jemi aty, ne jemi njerëzit dhe janë kalamajt që zgjohen në mëngjesi jo me alarm, për me sirenët janë kalamajt që povdesin dhe që nuk e din, në mësën nuk mund të shkollohen, nuk mund të shijojnë fëmiri edhe natën nuk din ku do kalojnë flinën për bodrumet. Lutem shumë, nuk është normale, jemi në 2022. Ndaloni një person, si ka mundësi një bot, nuk mund të ndaloj vetëm një psikopat, shkizofren. Në fakt, unë jam e bindur që absolutisht gjithçka e ka dëshmuar që sytë e gjithë botës janë tani nga Ukraina edhe të gjithë ne shpresojmë që të marrë fund sa më shpejt në mënyrën më të mirë të mundshme për këtë vend që lufton kaq shumë për lirinë dhe pavarësinë e vet. Unë ju falenderoj të gjithë zotrinjve që ishin me mua në studio, falenderoj ty në mënyrë të veçantë, falenderoj teleshikuesit e mi që më ndoqën. Bashkë do të rishihemi të martën.